Ministria Mbrojtis Olta Gjaçka në takimin mes shteteve të bashkuara dhe vendeve të kartës Adriatikut ftoj homologo të mbështesin nismën e Shqipëris për t'i hapur dyërt edhe për Kosovën. Ka ardhur koha që për paras se t'i korkojmë natos të hap dyërt e veta, duhet të tregojmë se imi të gatshëm të hapim dyërt për njëri tjetrin, pikërisht këtu në shtëpin tonë. A5 do të bëhet A6 dhe vitin e ardhshëm, gjatë të cilit Shqipëria do të kryesoj A5. Të gjithë duhet të mirë presim Kosovën për të bërë pjesë e kësa iniciative para rendëse për integrimin e rajonit në NATO. Ministria Gjaqka në nënvizoj se duhet forcuar bashkëpunimi dhe dialogu politik dhe se ka ardhur koha për një vizion a gjatë për objektivat e bashkët. Të pranishmit në takim nga Kroacia, Mali, Zi, Macedonia dhe Bosnje, Hercegovina, mes të cilve dhe zëvëndës asistentja sekretarit Amerikan të mbrojtjes Laura Cooper, vlerësua në rolin pozitiv të Shqipërisë në rajon. Në fund të takimit, ministrat e mbrojtjes të kartës Adriatikut në nshkruan një deklarat ku angazhojnë për të bashkëpunuar në mbrojtjen nga kërcenimet e përbashkëta.